Shikoj se ndëruar mirëmbrëma, po filloj magazinin informative 21 Live News. Kryeministri Isa Mustafa ka marrë pjesë në pritjen e organizuar nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama për liderët botror që ndodhen në New York me rastin e zhvillimit të punimeve të asamblesë së përgjithshme të kombeve të bashkuara. Kryeministri Mustafa është pritur nga presidenti Obama dhe nga zonja e parë Michelle Obama, të cilët i ka falendëruar përzemërsisht për përkrahjen që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po japin në vazhdimsi për Kosovën. Kryeministri Mustafa i shoqëruar nga ministri i Jashtëm Enver Hoxha gjatë kësaj pritje, të posaçme është takuar edhe me personalitete të shumta të pranishme si me kryeministren e Mbretërisë së Bashkuar, me presidentin e Polonisë, të Hungarisë, sekretarin e përgjithshëm të NATO-s e shumë lider të tjerë ndërkombëtar. Delegacioni i Kosovës, i cili po qëndron në New York edhe sot ka vazhduar takimet bilaterale dhe multilaterale në lobim për sa më shumë njohje. Po ashtu antarët e delegacionit po marrin pjesë edhe në aktivitetet e tjera të cilat janë organizuar në marginat të takimit vjetor të Asamblesë përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Për më shumë ndjekim një deklaratë të ministrit të Jashtëm Enver Hoxhi. Në planin bilateral kem pas shumë takime me vendet të cilat nuk e kanë njoft Republikën e Kosovës dhe natyrisht që kem ripërsërit kërkesën tonë që këto vende ta marrin një vendim pozitiv dhe ta njohin Kosovën si shtet sovran dhe të pavarur, por kem takuar edhe vende të cilat janë njose, sidomos vendantare të besë, me kërkesë bazike që këto vende të mbështesin Kosovën në procesin e liberalizimit e vizave. Ndërsa në planin multilateral, kem pas pjesëmarrje në shumë konferenca dhe takime multilaterale, të cilat kanë pas për fokus agendën evropiane, ku me komisionerin Han, me ministrat tjerë të Ballkanit, kam ngrit përsëri idenë që të ndërtohet sa më shpejt autostrada mes Nishit dhe Prishtinës, që Serbia të zbaton marrëveshjet në sektorin energjetikës, se pas zbatim të këtyre marrëveshjeve nuk ka një treg energjetik të integruar në rajon, sikur se kemi biseduar dhe për sfida tjera të sigurisë dhe për zhvillimet e tjera në rajon në Evropë dhe me gjërë. Kryeministri Mustafa dhe unë kemi qenë tëftuar që të marrëm pjesë në pritjen nga presidenti Obama, ku kryeministri ka mund që të shkëmben edhe mendime për situatën në Kosovë, por gjatë kësaj ftesët e ti, jo vetëm që kemë pas mundësi që të shkëmbejmë ide me presidentin Obama, por edhe të bisedojmë me shtete të tjera, njose, jo njose, rreth mbështetjes për cilën ka nevojë Kosova që të jetë një vend sa më i hapur ndaj botës, por edhe integruar në shoqërinë ndërkombëtare. Sot ka vazhduar gjykimi në rastin e njohur si Toka, ku të pandehur janë Azem Syla dhe 51 persona të tjerë. Në seancën e sotme është deklaruar dëshmitari i mbrojtur i prokurorisë numër 2. Seanca ka zgjatur 7 orë, por pa praninë e medjave. Edhe kjo seancë gjatë gjysorën dhe Azem Syles dhe të tjerëve umbajt pa praninë e medjave. Para trupit gjykues u paraqit dëshmitari mbrojtur i njohur dëshmitari 2. Rëfimi i tij nuk u bë publik pasi u konsiderua konfidencial. Procedura ka zgjatë më tepër se zakonisht për shkak të pyetjeve të shumta që këtij dëshmitari i ka dërguar prokurori i Ulexit, i cili tani e ka radhën që ta marrë pyetje këtë dëshmitar. Ai ka dhënë historinë e vet për cilën ne nuk mund të flasim, nga se dëshmitë ende janë konfidenciale në këtë mundësi të hetuesisë së veçantë. Avokati Azem Syles Tom Gashi bëri të ditur se seanca e radhës pritet të mbahet më 28 shtator, në të cilën do të rrëfehet i akuzuari kryesor në këtë rast. Deklarata e tij do të vazhdojë edhe me 28 shtator, ku është radha ime dhe zotit Azem Syla që ta marr në pyetje atë. Pritën edhe disa dy apo tri seanca që krejtësisht përfundoj rasti i hetuesisë së veçantë të çështjes së zotit Azem Syla dhe të tjerëve. Azem Syla faktikisht nuk ka ndërhyrë tek dëshmitari, gjë që ai edhe sot në deklaratën e tij e vërtetoi, por një person i caktuar për cilin ne kemi dhënë identitetin e tij, ka biseduar me dëshmitarin me 2 shtator të këtij viti dhe pas 2 javëve Uleksi nuk ka qenë në gjendje që ta identifikoja dëshmitar. 52 persona me styre dhe Azem Syla ish deputeti i PDK-s dhe Nuhi Uka ish kryetari gjukatës komunale në Prishtinë. Dyshohen për tjetërsim të ish pronave shoqërore në Çaglavic dhe Lapnasil. Ata u arestua në prill të këtij viti.
Martesat e të miturve në Kosovë kanë filluar të shpeshtohen. Ferize, Prizreni dhe Fush Kosova janë qytetet më të prekura nga ky fenomen. Sociologët kërkojnë që të ndryshohet neni 16 i ligjit për familjen, i cili përcakton se me pëlqimin e prindërve, fëmijët nën moshën 18 vjeçare mund të kurorëzohen. Një martese të miturve në komunën e Malisheves, si që raportua në shumë media, e një djaloshi 16 vjeçar dhe një vajze 15 vjeçare riaktualizoi temën e martesave të hershme. Si pas agjensisë statistikave të Kosovës, një në 5 vajza 18% të moshës 15 deri në 18 vjeçare janë të martuara. Në shkall vendi, femra 15 vjeçare të martuara janë 23.9% rome, 19.8% ashkalike, 13.8% egjiptase dhe 6.4% shqiptare. Në muajin maj, sos fshatrat e fëmijeve nisën fushatën për parandalimin e fenomenit të martesave të hershme, me moton jo në 18. Dikur e 3% të femrave martohen, ndërsa 0.4% të moshkujve martohen para moshës 18 vjeqare. Është një përqindje shumë e lartë për një vend me një numër të popullsisë kaq të vogël. E kemi vrejt që këto dukuri zakonisht ndodhin dikur në rrethin e Ferizojit, në rrethin e Prizrenit, edhe ndoshta në rrethin e Fush Kosovës. Sociologja Sibel Halimi mendon se institucionet e vendit nuk po punojnë sa duhet për të parandaluar martesat e hershme. Mu më duket një shkelje dhe një abuzim shumë i madh jo vetëm nga ana e prindve, po këtu ka kemi një abuzim edhe shkelje dhe diskriminim të drejtave të fëmijëve edhe nga ana institucioneve, sepse paramendon ju sikur një vajzë të shkon tek mjeku dhe te psikologu dhe të diskutoj në një mosh 9-18 nëse ajo është e gatshme për të hyrë në martesë apo jo. Këshilltarja nacionale për avokim në sos fshatrat Miell Maluma thot se po përpiqen të ndryshojnë edhe ligjin për familje në të cilin thuhet se me pëlqimin e prindit lejohet martesa në moshën 18 vjeçare. Është nevojë të mosdoshme që të rinjt para moshës 18 vjeçare të mos jenë në gjendje të martohen ligjërisht, edhe ne po mundohemi me punu pas analizës, domethënë me ekqyrë cila është ajo që del më e mirë për fëmijën dhe me u ndryshu që kjo pjesë që tjetë 18 vjet për të gjithë. Edhe sociologja Halimi thot se neni 16 i ligjit për familjen duhet të ndryshohet. Duhet të bëhet amandamentimi i ligjit të nenit të 16 kuadër të ligjit të familjes, duke pas parasysh kontekstin ton sociokulturor në të cilën gjendën familjet tona. Do të thonë ne kemi raste që për shkak të vajzave të cilat martohen edhe jashtë Kosovës bëjnë kërkesë dhe këtu vajza i nënshtrohet një ekzaminimi fizik dhe psikologjik për t'i përmbushur pothuajse ato standarde çfarë konsiderohet pjekuri fizike dhe psikike për të hyrë në martesë. Në nenin 16 të ligjit për familjen paracaktohet se personi i cili nuk ka mbushur moshën 18 vjeçare nuk mund të lidh martesë. Për shkaqe të arsyeshme edhe sipas kërkesës së tij, gjykata kompetente mund t'i lejojë martesën personit të mitur më të vjetur se 16 vjet, nëse konstaton se personi i tillë ka arritur pjekurinë e nevojshme fizike dhe psikike për të ushtruar të drejtat e veta martesore dhe për të përmbushur detyrimet martesore. Sot bëhet një vit nga themelimi i televizionit 21 në Maqedoni, i cili përmes punës dhe të paanshme dhe profesionale ka arritur të imponohet në tregun mediatik Maqedonës. Televizioni 21, pjesë e grupit 21 Media, brenda një viti është zhvilluar në burim të pashtershëm dhe të besueshëm të informacionit i udhëhequr nga standardet më të larta etike dhe gazetareske. Tani më një vit, qytetarët kanë një derë të hapur se ku të rrëfehen për problemet e tyre. Vetësimi qytetarëve ka bërë që të ngritin zërin ndaj fenomeneve negative. Ngritja e besueshmërisë u bë në raportimin e drejtë të ngjarjeve në mënyrë të pavarur dhe të paanshme duke pasur në rend të parë qytetarin. Shumë mirë, falenderojmë se kujdeset e për qytetarët edhe për emisionet edhe për kretë. Jena të knaqën shumë prej televizorin. Edhe ne vazhdojmë kështu me punën e vetë. Sa të mujnë ne vazhdojmë, a di. A vestitemi se do paget? Lajmet më pëlqejnë më së shumti edhe pse nuk shikoj shumë televizion. Por emisionet tuaja që i kam ndjekur deri më tani janë në rregull. Vetëm vazhdoni kështu me lajme të vërteta. Por si realizohet e gjithë puna kreative e televizionit nga ideja deri tek produkti final?
Edin Rastoder, njëri nga redaktorët, na tregon se si punohet në këtë redaksi. Imam briefing, se dogovarame. Në mbledhjen e mëngjesit ne diskutojmë me gazetarët se cilat tema do t'i trajtojmë, duke i planifikuar se si do të bëhen lajmet ditore. Mblidhen informacionet nga tereni e pasta i përpunojmë për edicionet informative të lajmeve qendrore. Lajmi nga ekipet tona ndiqet në çdo skaj të vendit, thot Aslan Vishko, derisa xhironte seancën e sotme parlamentare, thot se puna në teren nuk është gjithmonë në tepi, por xhirohet në borë e shi, në mal e në miniera. Mund të them se mburem me kolektemi, me cilët e arsye tuam besueshmëri në investitorit tan të televizionit 21. Me profesionalizëm të lartë, me kualitet, ne mundemi të mburemi me punën tonë. Pamjet e xhiruara nga terreni dhe përgatitja e lajmit nga redaksia përpunohen nga operatorët teknik. Këtu në montazh është sektori më i rëndësishëm, më them, për një televizion. Persona që punojnë në këtë pjesë kanë aq shumë përvojë shpeci dhe punën kualitative që e bojnë. Regjia është filtri fundit që transmeton të gjithë skemën programore të përgatitur nga një ushtri e tërë profesionale deri tek opinioni publik. Adi, këj vit shkoj si një dit, dinamika e punës në regji është kogja e madhe, regjia është filtri fundit i televizionit. Kjo është një punë e madhe, një vullnet i madh, këtu kemi një ekip mrekullueshëm. Dinamika në televizionin se një është shumë e madhe, për shkak se shumica e programacionit është live dhe kjo është një ndër arsyet që e veçon televizionin se një nga televizionet e tjera. Kjo është puna e palodhshme e stafit realizues, e cila është sublimuar për një vit rresht me profesionalizëm në një shtëpi mediatike, siç është televizioni 21. Vazhdoj magazinën me një përmbledhje të shkurtër të lajmeve. Kuvendi i Kosovës nesër nga ora 10 do të mbajë seancë plenare. Ratifikimi i marrëveshjes për vjerën kufitare Kosovë-Mali-Zi nuk do të jetë në rend të ditës. Në këtë seancë janë paraparë 10 pika, përfshirë edhe shqyrtimin e parë të projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për fondet pensionale të Kosovës dhe shqyrtimin e parë të projekt ligjit për inspektoratin e arsimit. Në këtë seancë shqyrtohet po ashtu edhe raporti vjetor i autoritetit regulator të komunikimeve elektronike dhe postare për vitin 2015, formimi i komisionit ad hoc për përzgjedhjen e një antarit të komisionit të pavarur për media, si dhe formimi i komisionit ad hoc për përzgjedhjen e dy antarëve të bordit të radiotelevizionit të Kosovës. Deputeti i Alternativës Shqiptare në përbërjen e ndërtanishme të Parlamentit të Malit të Zi, Nik Gjeloshaj, ka thënë se në Mal të Zi nuk ka pasur shumë polemika për çështjen e vijës kufitare me Kosovën. Në intervistë për Radio Evropa e Lirë, Gjeloshaj ka thënë se më shumë është diskutuar për atë se a do ta pranojë ose jo Kosova këtë marrëveshje. Ai mendon se dy shtetet fqinje, Kosova dhe Mali i Zi, duhet ta zgjidhin çështjen me gjykatë ndërkombëtare, e cila do të definonte sakt dhe nuk do të lindte dilema. Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit ka reaguar ndaj ligjit të ri për komunikacionin. Në reagim thuhet se në shumë raste parashihet edhe marrja e lejes për vozitje për kohë të caktuar, ndërkaq dënimet shkojnë nga 150 deri në 6000 euro, që për rrethanat tona dhe për standardin jetësor duken të papërballueshme. Ky këshill konsideron se nëse nuk instalohet sistemi i kamerave apo nuk sigurohet një mbikëqyrje, ky ligj do të rrisë korrupsionin e policëve, sidomos nëse kemi parasysh pagat e tyre të ulta. Sipas këtij këshilli, ligji ndonë se ka për qëllim parandalimin e shkeljeve të rregullave të komunikacionit, fitohet përshtypja se ka për qëllim edhe mbushjen e arkës me para të shkeljesve. Universiteti i Prishtinës ka hapur konkursin për studimet master në vitin akademik 2016-2017. Ky universitet do t'i pranojë 2886 student. Konkursi do t'jetë i hapur prej 21 deri më 30 shtator. Shpallja e rezultateve preliminare të provimit pranues do të bëhet më 5 tetor. Rezultatet përfundimtare shpallen më së vonë deri më 10 tetor. Në vitin e parë të hyrjes në fuqi të ligjit për rregullat në trafik, ekspertët e kësaj fushe kanë mendime të ndryshme. Gjobat krahasuar me vendet e rajonit janë më të larta. Derisa në Maqedoninë shoferët për të kalim të shpejtësisë në vendbanimet urbane gjobiten 500 euro, me ligjin e ri në Kosovë gjobat janë deri në 900 euro.
Në ditën e dytë të fillimit të zbatimit të ligjit në rrugët e Kosovës, pak policë të trafikut. Gjobat dhe shqiptimi pikve negative parashihet për të ikalim të shpejtësisë, hyrja në shenjën e drejtës së kuqe, në vendin ku trafiku rregullohet me semafor, të ikalimi jo i rregullt, mos respektimi i shenjës apo urdhrit të personit të autorizuar, ngasja në ndikim të alkoolit e tjera. Por eksperti i trafikut Kol Palokaj thotë se me gjoba nuk rregullohet gjendja e rëndë në trafikun kosovar, por duhet angazhimi i institucioneve dhe policisë në rrugët ku aksidentet janë shpeshta. Ligji i ri për sigurin në trafik, i cili tash ka hyrë në fuqi, parashef dënime të ashpra. Mendoj se me këto dënime nuk do të zgjidhet ky problem i cili është duke ndodhur. Duhet më shumë të ndërmirën mosa në zbatimin e ligjit nga ana e organeve kompetente, posaçërisht nga policia. Unë këto dit isha në Tiranë dhe gjatë rrugës spaku në 10 vende kom taku policë. Kurse sot erdha prej peje vetëm në një vend, pa policë duke kontrolu komunikacionin. Drejtori i kolegjit Tempolli konsideron se para fillimit të zbatimit të këtij ligji është dashur që sipaku 3 muaj të organizohen kampanja për vejdisimin e shoferve e jo të fillohet menjëherë me gjoba që janë të larta. Kjo lartësi e çmimit mund të jetë e lartë me standardin e jetës në Kosovë, por asnjëherë nuk mund të jetë e lartë me vetë kostën e jetës, domethënë e cila mund të vihet në rrezik në rast të aksidentit. Vështirësitë do të na dalin në momentin kur ky ligj do të fillojë të implementohet, për shkak se do të dalin me pa zbrastirat në këtë ligj dhe mungesa e domosdoshmërisë së koordinimit me ligjet e tjera, sidomos në ekzekutimin e dënimeve, sepse jo rrallëherë gjatë viteve të fundit kundërvajtjet e shkaktura në rrugë kanë betur pa ekzekutuar apo i ndërguar në gjykata të ndryshme dhe ato lëndë kanë betur pa ekzekutuar asnjëherë. Niazi Kusari, instruktori i ngasjes jo automjeteve, vlerëson se ligji duhet të zbatohet me që gjendja në trafik është kaotike dhe aksidentet po marrin shumë jetra njerëzish. Kjo bëhet me një prezencë më të madhe policisë në trafik dhe bashkëpunim me qytetarët. Kret problemi është se a do të inkasohen këto, apo do të thjesht do të ndëshkohet se cili ngas i mjetit motorik si mbas këti ligji. Unë mendoj që këj ligj kishte me qenë edhe maj sukseshëm, në rrasë se kishte me qenë vlera, si që kanë shtetet skandinave, vlera e kundërvajtës tjetë në marrëdhënie me të ardhënat e individit. Shembull, po marë Finlanda, një fabrikant ka pagu për një kundërvajtje në trafik, ka pagu ofër 130.000 euro. Ashtu që ekziston një kategori e shoferve të një në Kosovë, të cilët kanë gjendën materiale, kanë shumë të madhe, edhe nga se në automjeteve të themit kategorisë lartë, pra ata një gjobë, kësisoj si që është 30-50 euro, është një themi një vlerë shumë e vogël. Ndërsa për individ tjerë një 50 euro shumë e madhe. Ligji i ri për trafikun në Kosovë ofron gjoba më të larta se sa në vendet të rajonit. Në Maqedoni shoferët për të ikalimin në shpejtësisë lejuar paguajnë gjoba deri në 500 euro, pastaj 400 euro për ngasje të automjetit në gjendje të dhëur, gjoba prej 45 deri 50 euro për rripjen e sigurisë, ashtu është edhe për biseda telefonike gjatë vozitjes. Ndërkaq me ligjin e ri për trafikun në Kosovë, disa nga këto dënime janë dy fish më të larta. Komisioni Parlamentar për mbikëqyrje të financave publike, duke u bazuar në raportin auditorit të përgjithshëm, ka numëruar shkelje të shumta në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe të Sportit. Gjendja nuk është e mirë as në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal, e cila udhëheqet nga Lubomir Marić. Duke ju referuar raportit të auditorit të përgjithshëm, Ministria e Kulturës si në kohën e udhëheqjes së Memli Krasniqit, por edhe nga ministri tanishëm Kujtim Shala, u bën një varg shkeljesh, duke u kesh përdorur buxheti, financat, punësime me kontratë në vepër e tjera. Gjatë shqyrtimit të këtij raporti, kryetari i Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike, Faton Topalli, numëroi shkelje të shumta të kësaj ministrie. 6 milion subvencione të cilat u janë shpërndar për projektet ndryshme nuk janë arsituar fare. Kemi keq përdorim të buxhetit të ministrisë, për shembull 249.313 euro për mall dhe shërbime janë paguar nga mjetet e parapara për subvencione dhe transfere.
Tjetra është pastaj që nga mollat dhe shërbimet 52.232 euro janë paguar për subvencione dhe transfere dhe 7.107 euro për poga dhe meditje. Nga poga dhe meditje janë paguar pastaj 69.607 euro për mollat dhe shërbime, pra kemi kështu një kaos në kuptimin e shfrytëzimit të buxhetit, një keq përdorim. Kemi edhe punësime të parregullta, janë bërë deri tani 100 punësime, në vitin 2014 janë bërë 62 punësime. Ndërsa në vitin 2015, 38. Por, Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Kujtim Shala, gjatë raportimit parantarve të këti komisioni, tha se nuk ka vrejtur asë një keqëpërdorim financiar në vitin 2015. Ndërsa për keqëpërdorim dhe 6 milion euro subvencione, Shala u arsyetua se kjo i përket periudhës 2010-2014, kuraj nuk e drejton të këtë ministri. Unë nuk kam vrejtur asë një këshpërdorim financiar, me atë sa kam arritur të mirë me qështje drejt për drejt, gjatë vitit 2015. Ato që i thekson ju si këshpërdorime, vërtet jam vartje brenda bugjetit. Ka rastet të kontratat për shërbimet veçanta, se për kontratat me punë mbi vepër cilat janë bërë nga subvencionet, dhe ka vetëm një arsye, sepse pjesa me më dhe njerëzve që angazhuan dhe ato s'janë punësime, ato t'janë angazhime, ato s'janë punë të regullë. Gjendja nuk u paraqit e miras në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokale, cila u dhiqet nga Lubomir Marić. Edhe për këtë ministri, kryetari i Komisionit për mbikëqyrje të financave publike, Faton Topalli, numroj shkeljet e evidentuara në raportin e auditorit të përgjithshëm. Kom bivlerësim të pasurive kapitale për 6.8 milion euro, edhe pse pasuria kapitale është gjithsej rreth 142.568 euro. Në regjistrin e pasurive kapitale është shënuar vetëm viti i blerjes së pasurisë, por jo data e vënjes në funksion. Kjo krijon probleme në zhvlefcimin e pasurisë. Projektet e financuara në komunën nuk u regjistruan fillimisht si investime, më pas si pasuri. Këto shkelje i mohoi ministri i administrimit të pushtetit lokal Lubomir Marić. Kur flitet nga auditori për menaxhim të projekteve, ne vitin e kaluar kemi pasur 15 milion euro në dispozicion për projekte në 4 komuna veriore dhe këto mjete janë për këto komuna të cilat s'kan pasur administrat, prandaj ka qenë i vështirë menaxhimi, por i kemi mësuar zyrtarët se si të veprojnë. Unë s'jam asnjëherë që të mos respektohet ligji, e di çka është vepra penale, por kemi disa momente kur duhet të kryhet ndonjë punë më shpejt, por edhe atëherë në pajtim me ligjin. Komisioni për mbikëqyrje të financave publike kishte në renditje dhe shqyrtimin e raportit auditorit të përgjithshëm për Ministrinë e Drejtësisë, por në mungesë të ministres Dhurata Hoxha u vendos që të shtyhet për një ditë tjetër. E shtyrë nga kërkesat e shumta të operatorëve ekonomik, është ulur çmimi i pajisjeve për fiskalizim. Ky veprim është mirëpritur sidomos nga shoqata e naftarëve dhe administrata tatimore e Kosovës. Ulja e çmimit të pajisjeve për fiskalizim ishte theksuar si pengesë për zbatimin e plotë të udhëzimit administrativ të vitit 2015 për fiskalizimin. Tani operatorët e këtyre pajisjeve kanë ofruar çmim dukshëm më të ulët. Tani më të gjitha kompanitë e naftës në Kosovë, pa marrë parasysh se sa dispanzeri posedojnë, mund të fiskalizojnë bizneset e tyre me një çmim prej 3.450 euro. Ky çmim është më i lirë në rajon, në Shqipëri ky çmim është shumë i lartë dhe në vende tjera, domethënë Kosova bën dallim tashmë në këtë aspekt. Kjo është mirëpritur sidomos nga shoqata e naftëtarëve e cila në të kaluarën kishte shfaqur rezerva të shumta për koston e këtyre pajisjeve. Ne përshëndesim çmimin të cilin ka ofruar shoqata e fiskalizimit, po njerit ne përshëndesim sepse edhe në treg ka hyrë edhe një operator i ri, bizneset e kanë shansën të zgjedhin se ku dojnë të marrin arkat e avancuara fiskale. Ky është një thymje tregut ku kemi kërkuar ne si shoqata që shumë kohë kjo arrit operatori i ri në treg ka hyrë veç. Atëherë, bizneset e zgjedhin ku do t'i blejnë orkat e avancuar fiskale. A mendoni se me këtë do të respektohet edhe udhëzimi administrativ për fiskalizim? Gjitha duhet të respektohen udhëzimet, ligjet të cilat janë fuqi dhe ne vetëm mund të thonë se ra shoqata e naftarve dhe thej monopolin i cili ka qenë deri më tani. Kjo lëvizje në koston e këtyre pajisjeve është mirëprit nga administratat tatimore me shpresë se do të përshpejtohet fiskalizimi i operatorëve ekonomik.
Ne si administrata timore mendojmë se edhe besojmë se ky proces dhe ky vendim i këtyre kompanive do t'ju ndihmon dhe do t'ja ulëson këtij grupi tjetër të bizneseve të cilat ende nuk janë fiskalizu. Mirë po, pavarësisht prej kësajna, si do që tjetë në tardmen, ne do të vazhdojmë aktivitete operative, me qëllim që të kërkojmë që të gjitha bizneset që meren me derivatet të naftës të fiskalizohen dhe të respektojnë uzimin të cilën është në fuqi nga marsi vitit 2015. Nodën ekonomike të Kosovës, kras sukseseve të qeverisë aktuale në disiplinën financiare dhe frenimin e tenderomanisë, dështimi i fiskalizimit të plot është vlerësuar si mos sukses. Për qeverinë aktuale është definitivisht dështimi i procesit të fiskalizimit, një proces i cili ka vërtet rëndësi multidimensionale, por në veçanti në aspektin dual intern dhe ekstern. Në aspektin intern është vërtet një proces i cili duhet të jetë prioritet në Ministrisë Financave dhe institucione relevante, sepse kemi një barazinë konkurrencshmëri, kemi transparencë dhe kemi, do të thotë, buxhet më të lartë për shtetin e Kosovës. Në aspektin ekstern, po ta kemi një fiskalizim të mirëfillt, do të jetë një hap për përmirësimin e imazhit të Kosovës, do të jetë një mundësi për motivim të investorëve tuaj, sepse aty ka fiskalizim, ka transparencë dhe ka sundim trendi ligjit. Sipas të dhënave aktuale, nga gjithsej 600 operatorë të karburantëve, të janë fiskalizuar 40 prej tyre me afro 150 pika të shitjes. Komiteti i Përshëndetësi i Lëvizjes Vetëvendosje ka kritikuar qeverisjen aktuale në lidhje me ngjecjet në këtë fushë, ndërka që Ministria e Shëndetësisë në reagimin e saj ka shprehur keqardhje për, siç thon, mungesë të informatave themelore të vetëvendosjes lidhur me gjendjen në shëndetësi. Më 30 maj të vitit 2013 hyri në fuqi ligji për odat e punëtorëve shëndetësor, por ende nuk ka filluar të zbatohet. Lërsoi lëvizja vetëvendosje. Komiteti për shëndetësi i këtij objekti opozitar konsideron se të gjitha problemet në shëndetësi janë për shkak të mos funksionalizimit të këtij ligji. Ministrat e shëndetësisë deri tash i kanë trajtuar dhe vazhdojnë të trajtojnë punëtorë shëndetësor si varës të ministrisë. Ndërkohë, ministria ka përgjegjësinë ligjore që të ushtron kontroll ndaj institucioneve shëndetësore, që të dërgoj për ndjekje penale ata të cilët e shkelin ligjin, që të dërgoj me kohë dhe të ndaj buxhetin i cili është i parapar, të hartoj politikat dhe të lehtësoj punën e punëtorëve shëndetësor, në këtë rast edhe të punëtorëve në për odat të tyre profesionale. Ministria asnjë nga këto nuk i realizon, me thonë ato që janë obligimet të tyre, ndërsa i mbante uzurpura kompetencat e odave të profesionistëve shëndetësor. Për të gjitha problemet në fushën e shëndetësisë, për mungesën e barnave dhe aparaturave në qendrën klinike universitare, Lëvizja Vetëvendosje fajson qeverinë dhe në këtë kuadër Ministrinë e Shëndetësisë. Ka më shumë se 2 muaj që aparati kronografisë është jashtë funksionit. Çdo ditë nga këto, nga ky repart referohen pothuajse 3-4 raste, këtë e tha edhe drejtori i kësaj klinike. Vetëm prej 1 deri 5 shtatorit janë referuar 35 raste. Po ashtu janë diku rreth 200.000 euro material të skaduar në klinikën e kardiologjisë, standa dhe pacemaker. Ka dhe aparatura tjera që janë jashtë funksionit apo janë me funksion të përgjysmuar. Nga ana tjetër, Ministria e Shëndetësisë shpreh keqardhje për mungesën e informatave themelore nga Lëvizja Vetëvendosje, lidhur me gjendjen në shëndetësi dhe në mënyrë specifike lidhur me ligjin e odave të profesionistëve shëndetësor. Thonë se deri më tani janë krijuar 5 oda të punëtorëve shëndetësor. Sa u përket shërbimeve në QQK, në veçanti atyre të kardiologjisë, Ministria ka arritur që të funksionalizoj shërbimin e kardiokirurgjisë dhe me qëllim të funksionalizimit 24 orësh të kardiologjisë invazive, është arritur edhe marveshja për kredit të butë me Austrinë për blerjen e aparaturës së re, rreth të cilës marveshje ka pasur vonesa në ratifikim për shkak të blokadës së punës së kuvendit të Kosovës, ku një kontribut të madh në këtë blokadë ka dhënë pikërisht vetëvendosja. Megjithatë, marveshja
Legja është ratifikuar dhe shërbimet kardiologjike do të pajisen me aparaturën më të ri. Koronografi të cilët i referohen në këtë levizje si i dal jashtë funksionit, ka t'i kaluar kohën e shfrytëzimit të tij për shkak të vjetërsisë së madhe dhe nuk ka qenë në përgjegjësi të Ministrisë së Shëndetësisë mbajtja e tij. Thuhet në përgjigjen e Ministrisë së Shëndetësisë. Në 18 vjetorin e vrasjes, sot u përkujtua ish ministri i mbrojtjes së Kosovës, kolonel Ahmet Krasniqi, u kërkua që autori i vrasjes të dalë për para drejtësisë. Koloneli Ahmet Krasniqi u përkujtua si ushtarak, komandant dhe vizionar. Ministri i punës dhe i mirëqenjes sociale Arban Abrashi tha se pavarësia dhe liria që e gëzojmë sot nuk do të ishte e mundur pa sakrificën e personaliteteve si Ahmet Krasniqi. Sot kujtojmë heroin e Republikës e Kosovës, kolonel Ahmet Krasniqin, njeriu i cili shërbente vizionit e Republikës, shtet i pavarër. Shembulli i kolonel Ahmetit është inspirim për gjenerata, sepse në rend të parë vendoste Republikën dhe shërbimin ndaj atdheut. Intelektualizmi, atë dashuria, përgatitja profesionale dhe angazhimi i vazhdueshëm i kolonel Ahmetit e bënin atë të domosdoshëm për zhvillimet rreth atdheut. Koloneli njerë është Ministër i Mbrojtjes së Republikës Kosovës nuk qëndroj anash, por në vu në botë të zhvillimeve deri në frymën e fundit. Duke vlerësuar se vrasja Ahmet Krasniqit ishte një goditje shumë e madhe për piramiden ushtarake të asaj kohe, komandanti i brigadës 138 Agim Ramadani, Rustem Berisha u bëri thirrje institucioneve që autori vrasjes së Ahmet Krasniqit sa më parë të dalë para drejtësisë. Sa më parë të zbardhet rasti, të zbardhet enigma, të zbardhet vrasja e kolonel Krasniqit dhe autorët ose dorasit e vrasjes të nxjerrin para drejtësi, por edhe ata që dhanë urdhra ose urdhënësit të nxjerrin para drejtësisë dhe të marrin dënimin e merituar. Po ashtu është një kërkesë veçanti për institucionet e Kosovës që trupi Ahmet Krasniqit, jo më larg se në 20 vjetorin e vrasjes së tij, në vitin jubilar, që të kthehet dhe të vëroset në shtetin e Kosovës. Vëllai i kolonelit Ahmet Krasniqi, Begjeth Krasniqi, uroj që të realizon ëndrat e gjitha tyre që dhan jetën për liri. Uroj të takohen në ditë më të mira, uroj të realizohen ëndrat e gjitha tyre që kanë rapër në shërbim të atdheut. Faleminderit. Koloneli Ahmet Krasniqi u lind më 15 janar 1928, diplomoi në Akademinë Ushtarake. Koloneli Ahmet Krasniqi u vra në Tiranë më 21 shtator të vitit 1998. Projekti shkencor eposi shqiptar drejt programeve të UNESCO, si financuar nga Ministria Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, ka fituar çmimin special nga Europa Nostra. Ministri Arsimit Arsim Bajrami ka kërkuar që eposi kreshnikëve të vihet në mbrojtje të UNESCO-s. Ja! Zëri i trashëgimisë kulturore në Evropë, Europa Nostra, ka ndarë një çmim special për projektin kosovar Eposi Shqiptar drejt programeve të UNESCO-s. Ky projekt i financuar nga Ministria e Arsimit përfshin brenda vetës më shumë se 240 këngë me mbi 100.000 vargje të këngëve epike të cilat kryesisht shoqërohen me lahut. Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Arsim Bajrami ka marrë pjesë në aktivitetin e organizuar nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë me rastin e dhënjes së çmimit special Europa Nostra 2016. Me këtë rast Bajrami ka thënë se ky projekt ka rëndësi shumë të madhe për njohjen e traditës së kërkimit epik dhe për promovimin e vlerave që ka eposi shqiptar për trashëgiminë kulturore jo materiale. Ky çmim, sipas tij, ka rëndësi të veçantë sepse eposi i kreshnikëve për herë të parë vlerësohet në shkallë evropiane. Ai kërkoi që kjo pasuri e madhe poetike shqiptare të jetë e mbrojtur nga UNESCO.
Ndërkohë, në New York ka përfunduar me sukses edicioni 5 të javës së filmit Shqip. Në këtë edicion ka fituar filmi Krom i regjisorit Bujar Alimani. I pranishëm në mbyllje të këtij festivali ka qenë edhe kryeministri i Kosovës Isa Mustafa. Pas shfaqjes së 10 filmave të metrazhit të gjatë, të shkurtër dhe dokumentar, java e filmit shqiptar në New York ka mbyllur me sukses edicionin e saj të 5 me radhë. Ceremonia për mbyllse e javës së filmit shqiptar në New York u organizua në konsulatën e përgjithshme të Kosovës. Ministria e Diasporës, Ministria e Kulturës, si dhe konsulata e përgjithshme, ishin ata të cilët ndihmuan në organizimin e këtij evenimenti kulturor. Në ceremoninë përmbyllëse morën pjesë edhe kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, së bashku me ministrin e jashtëm Enver Hoxhaj, si dhe një numër i madh artëdashës dhe përfaqësues të komunitetit shqiptar në Amerikë. Të pranishmit i përshëndeti kryeministri Isa Mustafa dhe ambasadorja Teuta Saaçia. Është nder për mua të jem ndarë me këtyre çmimeve, sepse çmimet e gjitha atje janë rezultati i meritave të kryeministrit. Andaj sukseset. Ka qenë java e filmit, në të cilin filmi Shqip është shfaq për disa ditë, sot do të bëhet ndarja e çmimeve, edhe besoj që pas kësaj do t'ju prinë mbora edhe në rastet tjera. Në këtë ceremoni, nga juria profesionale u bë edhe ndarja çmimeve për më të mirët. Filmi më i mirë u shpall filmi Krom i regjisorit Bujar Alimani, film që është në garë edhe për çmimin Oscar. Aktori më i mirë është shpallur Kasem Hoxha, ndërsa aktorja më e mirë Ilir Evinca, kurse çmimi për regjisorin më të mirë fitoi regjisori Bujar Alimani, ndërsa fituesi metrazhit të shkurtër është filmi Kapsula, kurse çmimin për produksionin më të mirë e fitoi filmi Të paftuar. Organizatorët e festivalit me mirënjohje nderuan gjithashtu disa nga bashkëpunëtorët dhe përkrahasit e javës së filmit shqiptar, aktorin Xhevat Limani, fotografin Bashkim Hasani, regjisorin Dimitër Ismalaj, gazetarin Beqir Sina dhe korespondentin e Radio Televizionit 21, Halil Mula, konsulatën e Kosovës, si dhe zotin Ylber Kryeziu, i cili ka ndihmuar në organizimin e festivalit. Drejtoresha e festivalit, Mrika Krasniqi, i falenderoj të pranishmit dhe zyrtarët kosovar për pjesëmarrjen dhe për krahjen e javës së filmit Shqip në New York. Dhe në fund, për të pranishmit, aktori Xhevat Limani recitoj në tingujt e violoncellistës Gjilberta Lucaj. Si pas burimjeve të Radio Televizionit 21, sekretari për gjithë shëmi Federatës e Basketbolit të Kosovës Lart Hoxha ka dhënë sot dorëheqje nga ky post, të cilin e ka ushtruar për 2 vjet resht. Hoxha njihet si një nga punëtorët e dalluar të këtij asociacioni veçmas me rastin e fushatës së pranimit të FBK-s në FIBA dhe një poliglot e njohës i madh i ngjarjeve dhe përgjithsisht i rrethanave të basketbollit. Lart Hoxha mësohet se mbetet pjesë e Federatës së Basketbollit, por nuk dihen shkaqet e dorëheqjes së tij si dhe në çfarë posti do të vazhdoj të punoj në kuadër të këtij asociacioni. Të ndërua shikues, të ishën gjitha materialet që kemi përgatitur për këtë edicion të magazines informative 21 Live News. Për informacionet më të fundit, klikoni rtv21.tv. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Miru pafshim.